Në 69 vjetorin e çlirimit të Tiranës, kryebashkiaku Lulzim Basha i shoqëruar edhe nga prefekti i Tiranës morën pjesë në ceremoninë e zhvilluar në varrezat e dëshmorëve. Gjatë fjalës së tij, kreu i opozitës u shpreh se kjo ditë duhet të jetë ditë refleksioni për vlerat e demokracisë dhe të lirisë, dhe detyrimi jon është që mos harrojmë këto ideale. 17 nëntori përkujton gjithmonë një ditë veçantë për kryeqytetin, ditën e çlirimit të tij. Ndaj sot përkulemi si çdo vit, me respektin më të thellë dhe mirënjohjen më të madhe ndaj atyre që mbetën të rinj për gjithmonë dhe që prehen në altarin e dëshmorëve të Atdheut këtu në Tiranë apo kudo tjetër. Kjo është një ditë refleksioni për të kultivuar dhe ngritur më lart vlerën e lirisë, vlerat e demokracisë dhe për të mos i lënë më kurrë të ndihen të tradhtuara këto ideale për cilat kemi paguar kaq shtrenjtë. Lavdi për jetë dëshmorëve të kombit. Sot shënohet 69 vjetori i çlirimit të Tiranës. Gjatë luftës nacional çlirimtare, çlirimi i kryeqytetit pati rëndësi të madhe politike dhe ushtarake. Ai kurorzoi fitoren e luftës antifashiste nacional çlirimtare dhe shkaktoi humbje të mëdha të forcave gjermane.